Zana, unë dua t'i bëj ty disa pyetje. Ne do t'i përsërisim ndërsa fëmijët e tjerë t'i mësojnë. Vërëri hale me për, do shta unë i di. Zana, kush është zoti jone? Zoti jone është Allahu. Cili është profeti jone? Profeti jone është Muhammed a.s. Cili është feja jone? Feja jone është Islami. Çfarë jemi ne? Ne jemi musliman. Allahu të shpërblet Zana për përgjigjet e sakta. Amin, autori han shpresoj se ato fëmijë të dashkën sonë me ne.